Lideri opozitës Sali Berisha zhvilloi një takim me të rinjtë e forumit rinor të Partisë Demokratike në kuadër të përgatitjeve për protestën kombëtare të 11 shkurtit. Në fjalën e tij Berisha theksoi se do të jenë të rinjtë ata që do të udhëheqin revolucionin për largimin e qeverisë Rama. Kjo dramë kombëtare që po luhet në vatrat e shqiptarve, në rrugë, rrugicat, qytetet dhe fshatrat e këtij vendi, ka si antidot absolut para s'gjithash guximin tuaj. Në historinë e tyre, revolucionet i kanë bërë dhe i bën vetëm rinia. Berisha paralajmëroi forma të ndryshme të protestave të cilat do të çojnë në rrezimin e Edi Ramës nga pushteti. Letja bllokojmë në rrugë të ati. Dhe ti themi se rrugët janë tonat, nuk janë tuat, o hajdut. Le t'ja blokojmë bashkinë e Erion Velis, që rrinë gjithë ditë në televizor dhe vjedhë dhe pret paranësharë për gjepë për konton e ti. Da i këtyre ka vetëm protest, mos bindje civile, e ka bërë Shqiprin dhe të huaj për ju. Le t'ja bëjmë ati Shqiprin dhe të huaj për te. Ju garantoj se aq sa duken të fort, aq janë kalpsir, kalpsir dhe vetëm kalpsir. Sali Berisha theksoi se Edi Rama nuk duhet të qëndroj më në zyrë, pasi ka korruptuar ish zyrtarin e FBI-s me qëllim zgjësimin e opozitës. Kryeministri i Shqipërisë shkon aty, përballë ka presidentin e Shteteve të Bashkuara, udhëheqësin e NATO-s. Çfarë paftyrësie, çfarë pabesie, çfarë amoraliteti që merr dhe korrupton një njeri të degraduar, sikur një tradhtar të vendit madh, për qëllime të pushtetit të tij, për të shkatruar opozitën. Ky s'meriton të dalë një ditë në punë. Ky duhet largohet një ditë më parë nga pushteti. Lideri demokrat theksoi se pavarësisht përpjekjeve të Edi Ramës, Partia Demokratike do të hyjë në zgjedhje me flamurin e saj. A i beson se do përjashtojnë Partinë Demokratike nga zgjedhjet, duke i konfiskuar flamurin e saj, flamurin që përmbysi regjimin barbar të tetërve të tij. A i flamur, le të betohemi ne sonte, se a i flamur do të përmbys regjimin e drogës, krimit dhe vjedhjeve të Edi Ramës. Berisha denoncoi edhe praktikat që ndjek mazhoranca socialiste për të bler vota me parat që ju vjedh qytetarëve shqiptar.